Ndërshiku është njohur me emra të ndryshëm dhe ka pasur një përhapje globale, si një problem shëndetësor që prek burra, gra e fëmijë. Pas dekadave të rënjes për shkak të trajtimit me penicilin, shkalla e infeksionit është sërish në rritje. Një raport i fundit nga qendrat për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve tregon rritje të qëndrueshme. Sifilisi është një sëmundje seksualisht e transmetueshme, shkaktuar nga bakteri Treponema pallidum. Nëse nuk trajtohet, mund të shkaktojë probleme të rënda. Mund të prekë si meshkujt dhe femrat, duke kaluar në disa faza. Në fazën e parë, shkakton kryesisht ulçër pranë organeve gjinitale, e cila përgjithsisht nuk kuptohet pasi nuk shoqërohet me dhimbje. Mund të fshihet brenda vaginës apo qafës së mitrës. Pas disa javësh, mund të shkaktojë një shpërthim të puçrave, madje në të gjithë trupin. Kjo përbën dhe fazën e dytë. Simptomat këtë periudhë përfshin temperaturë të lartë, gjëndra të ëndura, dhëmbje koke ose fyti, rënje të flokëve, rënje nga pesha, dhëmbje të trupit, këputje. Shpeshherë, puçrat shfaqen edhe në pëllëmbët e tuarve. Kur lihet i patrajtuar, sifilisi mund të kalojë në fazën e tretë. E veçantë e kësaj sëmundje është që në këtë fazë i prekuri mund të gënjej veten teksa mendon se e ka kaluar, sepse nuk ka simptoma, edhe pse infeksioni në të vërtetë fshihet në organizëm, në enët e qakut, qelizat të caktuara apo edhe tru. Në stadin terciar mund të shkaktoj dëmtime të rënda për zemrën, trurin apo palcën kurrizore. Edhe gratë shtatzëna nuk janë imune ndaj sifilisit. Madje gjatë kësaj periudhe, sifilisi kognital mund të çojë në ndërprerje të shtatzanisë, lindje të parakoshme apo dhe vdekje të foshnjës. Për këtë arsye, grave shtatzëna u kërkohet shpesh të bëjnë analizat përkatëse. Fatmirësisht, sifilizi është i parandalueshëm dhe i trajtueshëm. Sa i përket të parës, këshillohet gjithnjë përdorimi i mjeteve mbrojtëse gjatë kryerjes së marrëdhënieve seksuale. Sa i përket trajtimit, është shumë e rëndësishme që sëmundja të kapet sa më shpejt të jetë e mundur, duke bërë një vizitë tek mjeku nëse haset në një simptom. Penicilina është arma kryesore ndaj tij, por edhe pse ky lloj antibiotiku funksionon edhe në fazat e fundit të sëmundjes dhe mund të parandalojë përhapjen, nuk mund t'i kurojë ndërlikimet që infeksioni ka shkaktuar. Për alergjikën ndaj penicilinës, këshillohen lloje të tjera antibiotikësh, si tetraciklina ose ceftriaksone për rastet më të rënda. Gjithsesi, për të shmangur shpërhapjen e mëtejshme, këshillohet bllokimi qenë-burim, pra mos kryerja e marrëdhënieve seksuale derisa plagët të jenë shëruar tërësisht.